jam su ndoshta edhe prej përvojës, se prej vitit 2013 punoj me çanta, ato ja ku nisë me i bo kështu këtë në formë, jo njërë ndoshta shumë profesionale, po tashti pak edhe me sy i mati se jë mësu, edhe ka njerë dalë ma sakt, se me vizit. Tu e vendos një shirit mes kapakut, jo për diçka, po vështjesht sa për stel, sa për me zbukuru, pak mi dhanë pak shije çantës.
aktualisht kom fillu me bë çanta, hajt bëj edhe një, hajt edhe një, edhe e shisha që njerëzit po interesohen edhe po pyesin edhe po pëlqejnë qjen teme, se normalisht koincidencë kur shija jote përputhet me ato të klientit. Pra, ju nuk...